Për të na bërë një pasqyrim të situatës atje, kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte gazetarin Ervis Kuçi. Ervis, përshëndetje. Përshëndetje. Të doja të dija se çfarë po ndodh në Florida. Fatmirësisht, situata tashmë është qetësuar pas goditjes së gjithë kësaj zone nga uragani Milton, ashtu si kundër edhe ju e thatë më sipër, kanë qenë ditë frikshme ato që kanë përjetuar banorët e Floridës, por edhe një pjesë e mirë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi ka qenë një ndër uraganet më të fuqishëm që mësohet se ka goditur këtë zonë në të paktën 100 vitet e fundit. Trajektoria e uraganit ka qenë e tillë pasi e përshkonte Floridën përmes, ndryshe nga ajo e uraganit që përshkoi këtë zonë vetëm një javë përpara Milton, uraganit Helen. Ka qenë e frikshme pasi paniku ka përfshirë të gjithë banorët e kësaj zone. Aty ku unë jetoj aktualisht në Clearwater, fatmirësisht nuk ka pasur dëme të konsiderueshme, por në zonën bregdetare, vetëm pak kilometra larg që këtu, dëmet kanë qenë të mëdha. Ato që ju shihni në pamje është pikërisht një stadium në zonën e St. Pete-it, është këtu në Florida, dhe kjo zonë ka qenë edhe një qendër evakuimi. Ka qenë një qendër evakuimi për banorët, dhe çatia e stadiumit në një moment është këputur, duke sjell edhe panikë edhe më të madhe tek ta të fundit. Duhet thënë që mesazhet e alarmit kanë qenë të shumta për sa i përket evakuimit të banorëve dhe ndarjes së kësaj zone, të këtij territori në zona të caktuara, duke i paralajmëruar banorët që mund të largoheshin. Deri në një moment që autoritetet kanë njoftuar që evakuimi ka qenë i pamundur. Ky ka qenë pikërisht çasti që edhe frika ka qenë më e madhe, pasi nuk kishte se ku të shkoja më, ndërkohë që rrugët kanë nguruar të largohen në kohë banorët e zonës, sepse alarmi është dhënë prej ditësh. Kanë nguruar për faktin sepse kishin përjetuar një uragan vetëm një javë më parë, nuk kishin marrë veten nga pasojat e uraganit parë, sa po u rikthyen në shtëpitë e tyre pjesa më e madhe të shkatruara, të prekura nga ujë dhe rëra, ndërkohë që nguruan për t'u larguar deri në momentet e fundit, ndërsa kur një pjesë e mirë vendosën të largoheshin, rrugët u bllokuan për shkak të trafikut të dendur, ndërkohë që edhe karburanti filloi të mungonte pasi paniku përfshiu një pjesë të mirë të banorëve, ndërsa në supermarkete nuk gjendej më ujë dhe ushqime të konservuara për të siguruar edhe sasinë e nevojshme për të pasur në banesë për gjatë ditëve që mund të mbeteshi bllokuar nga uragani. Një pjesë e mirë e gjithë këtij territori aktualisht është pa energji elektrike, ndërkohë që ka pasur njoftime të shumta për të pasur kujdese edhe me përdorimin e ujit të rubinetit, duke qenë se e gjithë kjo zonë tashmë është përfshirë nga përmbytja dhe rekuperimi ndoshta kërkon edhe kohë për të rikthyer në gjendjen e mëparshme, edhe pse është njoftuar dhe me sa shohim në terren puna është e vazhdueshme nga autoritetet lokale për të bërë të mundur rekuperimin sa më shpejt. Rrugët janë pastruar totalisht, duke hequr pemët e shkëputura nga fushia e erës. Ndërkohë që dal nga dal ka filluar të rikthehet normaliteti në jetën e përditshme të Floridës. Është rikthyer energjia elektrike? Në një pjesë të madhe energjia elektrike mungon, ndërkohë që ka zona që energjia është rikthyer. Prioritare janë zonat ku ndodhen spitalet, edhe pse ka pasur furnizim me gjenerator, por njoftimet këtu janë të shpeshta, çka njerëzit arrin të shohen dhe të marrin masat e duhura për sa i përket asaj se çka duhet të bëjnë për gjatë ditëve përpara uraganit, përgjatë ti dhe pas uraganit. Por ka filluar të rikthehet normaliteti, dita një ditë pas uraganit Milton ka qenë një ditë normale me diell, dhe njerëzit kanë dalë të shohin pasojat që ka sjell pikërisht ky uragan shkatrimtar, që ishte një ndër më të fortë që ka goditur pikërisht Floridën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka jetë të humbura, Ervis?
Me Ajsa, unë kam arritur të ledzoj, deri tani është diku tek 15 numri personave cilët kanë humbur jetën si pasoj e goditjes nga uragani, është në një zonë më në jug të Clearwater, aty ku unë jetoj aktualisht, pikërisht aty ku uragani ka pasur edhe epiqendrën e tij, ndërkohë që fatmirësisht në zonën e Clearwaterit nuk ka pasur jetë të humbura, dëmet kanë qenë të konsiderueshme në shtëpi të cilat ndodhet për që ndodhen përgjatë vijës bregdetare. Pra ato që janë në bregdet, jo shumë larg. Që këtu unë kam arritur të shkoj ditën e djeshme për të parë se çfarë bëhet dhe ka qenë realisht një shkatrim shumë i madh ai që ka sjellë uragani. Do me të konsiderueshme, do me masive. A mund të themi që nuk ka më rrezik, pra rreziku më i madh ka kaluar? Rreziku më i madh ka kaluar sepse tashmë në përsa i përket motit këtu është gjithçka është kthyer në normalitet. Ajo që ka mbetur është vetëm evidentimi i dëmeve, përsa i përket si në çdo fatkeqësi natyrore evidentimi i dëmeve kërkon kohën e durë. Edhe këtu është e njëjta gjë si në Shqipëri për të parë se si janë cilat janë dëmet, por ndryshimi vetëm është që njerëzit paktën kanë një vend ku të qëndrojnë pasi shkollat janë kthyer në qendra strehime, në vend strehimi ku është siguruar edhe ushqim, edhe veshmbathje përgjatë gjithë ditëve të qëndrimit të tyre. Aktualisht shkollat qëndrojnë të mbyllura, ne presim një njoftim për sa i përket hapjes së shkollave, ndoshta ato do të hapen ditën e hënë, kanë qenë të mbyllura përgjatë gjithë javës. Si pasoj e uraganit Helen një javë më parë dhe Milton këtë javë. Ervis, më vjen mirë që kjo situatë ka kaluar tashmë dhe banorët e zonës nuk rrezikojnë më. Faleminderit shumë për të gjitha informacionet dhe detajet që ndave me ne. Kënaqësi biseda me ty. Faleminderit juve. Dhe me këtë raportim që na erdhi nga Florida, ne mbyllim këtë transmetim i cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit. Ju vazhdoni që ndroni me Top News, bashkë do të shihemi sërish të hënën.